papas hobi dhe i mësuam shkronjat e alfabetit. Mësuam të shkruajmë dhe të lexojmë me angazhimin e prindve dhe të mësuesës. Ne arritëm që të realizojmë programin festiv të fesës së abetarës. Ne, klasa e parë e shkollës fillore, ju e zgjuara kushte, sanka, me mësuesën të Ndresa Seferi, kemi pregati programin kombëtor festa e abetarës. Zëti do të prezentojnë para ju vjeshtat e shkronjave, vallet dhe aktivitetet e tjera. Alfabeti duhet si me ka 36 shkronja. Shkronja B, bora, bora, bijem për mi tok, rrugë pen kam buluar, nëso gjemi ka të shok, që vrapëm të gëzuar. Shkronja fe, dhe flutra, flutra krava barë, mos o trenti mos, atë të me ngjyra, duhet t'i ngjyras, nuk t'i bedo krava, se më dri dora, këtë gjithë barë, si t'a la dhe bërë. Unë jam shkronja gë, gëshëra, gëshëra, pret mendime time, pret fustanin, pret gjaket, aja spret, do t'asë në qime, po t'i thua shpreje vetë. Ja shpru nja që gjenostika, gjenostika, në dhe tre, mështë të trupin e pali, nuk të plak dhe më të ri, unë sa rrë e bëgjë.
Gioia, gioia scopre per me due, senga due terre scet, per scatari osti giua, per tacco per perdu. Mia fugna mia, mia cesori, vieni cesori, ti te torna ne festoi, o sa bucuri e mi vejo e ci vada zecca du. Unjam shkronja, o, ora, do se kon punon, tik tak tik pa fushuar, do me gjes ajo saran, ti flotanim se si shkronja. Ti në që vogët me rinës, delës nën pasi shkon, dhe në shokët bre dhe lot, por kur nëna e lejon. Shkronja rë, roja, roje jam me kush në dorë, Një shqiponja ku fitar, nuk më tremba shia zvor, pra se ka zdo trapar. Unë jam shkronja rë, rushi dhush po vjetim, në përvrishta bushim koshat me bëshuk, përveç rushim i jo vjeta, si plët pen dhe pambok. Unë jam shkronja së, Jam e bukur këngëtare, ajo qiret kot papun, mbi qati e në tritare. Njam shkronja së shatërvan, lartë e lartë, shvendonujin si shio në verë, privatosat, rrëzë qartë, o si lullën me frantë. Shkronja dze,
Në që filan gjizalonja, gjizalonja, fluturë dhe shëndrica në hupe hap, jeronimin po efton, me kap do t'a pusme. Unë jam shkronja gjë, gjogji im, gjogji njëse shdo më gjest, por të mbojtur mi në raj, ngetë makinen me kujdes, në përgryka në përmoj. Unë jam shkronja y me y figon, yet, yet qëllin bëllur, dhe për qëllin rëzë orë, me që di ata shikojnë si e mbëllur gjiri. Unë jam shkronja zë, zjarët, zjarët ndizën në gjdo kodër, zjarët ndizën në gjdo anë, është e festës janë e lodër, janë e zjarët e trimave tanë. Unë jam gjerma zë, zë më zë, a je mërzitur, zë më zë, mos je mërzitur, këtu në fund, duke më pritur, jo mërzitur, nuk jam fare, me ju isha, në betare, dhe me bëhen, zemra maj, kur me vinin, ndaj nga daj, në për rokje, në për fjall, si kush bardha, në për gaj, zë më zë, në priste mbara, shkronja, shkronja, e shtim para. Unë jam sërja të pojaki, faqe, kuqe, kronu laki, mua shpesh, me arëni, një ka njëshi, në mërëni. Kure me, njësi jam, i hun, i gjot, jam i treti, elegant. Me përqen në këmë të ri, të gjithë numra unë i bri. Dore të pare që pas kyre, vete që shiko, që pa ki një dy, shpeti në me. Një unë një kërë që shi, që verë të tua, të kërë. Numri tre, unë jam numri tre, mos arro një fëmija, u kam shumë dhe si sepse me numrin tre i hapim si. Në numër 4, ha ha ha, mos me harani, se pa mua nuk do të rani, po ka të rëstinët, si do të me zoni? Mundohën i ta dini se kush jam unë jam numri 5, se në zëni si me dojnë shumë. Unë jam numri 6, kam shumë rëndësi, me qashko një fëllue, fjolla ta shuri. Unë jam numri 7, 7 mërësi, të gjithë me sërës të unë, lule, mate bura, ne javërëri. Unë jam numri 8, jam shumë rëndësi, jam 8 mërësi me fëstë në shto shtepi. Numri 9, unë jam numri 9, është më mirësator për herë dhe po primë dhe në tërgën e shkollë. Unë jam numri 10, ne jemi të gëzuar, numri 10 kemi fërmuar. Ne jemi motër e vla, askus mërët me nënda. Prendja, vjeshta e se prendun, në zërë atur, më dinte, as tu pa finat në un, kishtam po.
ditë pushimit, për fëndon dhe tyna, jam lisimi. Abetore, abetore, sil ma djeli në dritore, letë letë, bukur, bukur, dora ime sa luntur, hap një faqe, kthe një fletë, dhe përshkronja bota vetë, rjedh një fjallë, plot kumbim, gjuhe lashte vendit tim. Mësuesja ime, a ka të në bokë, më ka të bukuri, se sa emri mësuesja që ndrejtë, që keti. Jeme mira në bokë, djelit i për mua, mësuesja ime doshur, a e disa shumë të dua. Indit e mi, ku isha femi, po ju e në nëzëndes, isha pak i papit, isha pak i nënes, sot këtu në kras, me qenë dhe të nëzita, mos për me susa, vrindi me të leta. Shpeska klasa jone, a e gjeni dot, a betare më përshëndit, Shkëp, shkëp, lek, lek, më në formë.
shëndish, unë jam falo që i shëndish, se do të du një falo për një jetë. Ave tare, ave tare, si ma dielli, na tare, pieno chiaro, non fumi, due lasce, venditi, ave tare.
flet, në përshkronja botave. Me ty mendje lartë të soj, me ty zemrën e gëzoj, bëhen zoge fluturoj, habitare. Mete, mete, kukur, kukur, dora i me sa e luftur, hap në pate, kte një flet, në përshkronja botave. Me ty mendje lartë të soj,